Përshëndetje njerëz, si jeni? A jeni, a keni flajt, a keni pushu mre? Shumë herët jena që. Gjejlal, a e këfill? Me ko një të folmi me sa ba. Me kamerë, me ty. Shumë të thirë, o vlla! Kjo që që qishtu në të sa gjumë jam shumë. Qa ki moj? Dona me shku me hangër bukin. Shumë kemi po sot. Do me shku në spital. Prej spitali me dalë me qytet. Ta këqyrim sa kohë po na shkon në spital maro me qërpikun e a, ba, ba. Ka dalë. E, pse për më keni shtimi bë që qërpik Allah ile. Që njerë po duhet, s'më pikruj që ashtu që po Nuk si duhet. kruj. Kjo është she e mirë. Ha? Kjo është she e mirë. Se kur ti krun ti syt, ata infektohen. Dhe këta të shtin mos mi kru syt. Me ata gishtat e për lyta. Po kur s'më kanë përly, kur s'më kanë infektu më sy? Kanë infektu, po ti se ki këtu. Se i morë vesh. Hajde jo njerëz. Po që? Hajde, një, dy, tre. Sa shpejt qona unë e ku. Kur pish pa. Po më për të Ai po ne me njerëz ashtu. Ama, nëse ka kamerën, që ashtu. Një më që tani me ronë. Po më quë, po vish po quë, po, po quë, po më. Po dhe se, po të më po të mirën me. Ja të po TikTok a njerëz në jetën kohë. Hale këm. Manjak. Të bu gati. E, që tash për ftyrën te. Që dhe i tash ty be blur kom po. Erdhën këta. Shkom, shkom, se ki qenë me. Se një dhe Joski, mirë mëngjes. Kënë. E ço kjo po me pa lidhje të The best you. Kusem që kjo gjë. Që pa po me pa lidhje. Ju. Jam të i vesh qoropa të njerëz. Shkre me hongër mëngjesi. Që më të qeropa? Pyfira kom. Djem, mos e vojta kush e kështë që të da. Mos harroni me bo like, share, comment, subscribe. Vazhdojmë pjesën tjetër, ta këshim fare hoje po, apo? Apo? Që kimi s'pidanes. Kena me shkru me hongër mëngjesin, e, Kimi ka me hongër sa një zog, zog i vogël. E, Unë kam me hongër së një zëgi madh. Qa ko? A ko pa shtit këtë? Shimi pjesën tjetër. Kemi ardhur me hongër mëngjesin qëto, si kur shpeshini, Jusu, Juski e ka mush pjotën. Kjo tjetra veç ka mush këtu pankeka, amëlsina. Kjo motra jem tjetër, diçka që shtu. Nëse ka Pjota jeme. Veç po du me flet, me nejt, me pushu, Ma shumë po du me nejt, ma pak me punu, Që mu bo gati, unë po pritoj. Që me shku në shkollë. Jo, që më shku. Që më shku spital, po pritoj. Del esme A dhe shka ndodhesh tash? E mor një shkrep s'kimi. Cigaren kimi t'ja dheza, pa. Edhe mas në po më thënë, mi thënë qok të shile, të shikilere, të sh... Qok të shikilere. Edhe unë, o dhonës më isha me thënë, më thosh thank you abi. Që më Thank you, abi. Që është ti një Thank you, abi. Abi, ben de Türk'üm ya. Turkim. 5 lira. Tjetë vinë e shkojnë, pra vjen fjolla. Tëm, tëm, tëm. Unë s'pe di që ta bë. Që ta qoj une? Unë kom bica e thire meritonin. Njerëz, senin më të fort që du me bo gjithë në Stamboll është simiti. Edhe jem të hongër. me shëtit. Po shkojmë te Nisani edhe Eshrefi, te banesa e Nisanit po shkojmë. O, me këta flokë, bre. E, unë e i kapa për që të e kom ditë që kanë me, ka me pas frymë edhe më që shkojnë anej kënej. Bile kështu i kum bo me gjell. Pak i heki flokës. I kum bo me gjell, kështu rahat mos me më pengu sen. U afrum njerëz qëtu, afër qësaj këskule. Hiçbir şey ister misin? Jo, kësha. Sana benzer, içimden gel. Çok teşekkür ederim. Allah kaderini güzel etsin. Gel bakayım. Ceylan Teşekkür ederim. asker annesi. Çocuklarıma ekmek paranız olsun. Ne verirseniz içinizden. Yok ya, ben- Helal olsun kızlarıma. Kaderiniz güzel olsun Ceylan Gözlü. Benim adım Ceylan. Ceylan Gözlü dedim sana. Bak kaderiniz güzel olsun. I morëm dy lule që kështu njerë në mashtru tha po pore Üçünüz tash. de birbirinizden Na güzel shtinin olsun. gjyna mja dhënë e pore. Üç tane gül verdim kız. Sürmeli kaçtı. Tamam sen düşmanlara bedavaya gider. vermek istedin. Gülün değerini bil be güzel ablam. Libya'nın 200 yüzü. liranı helal et asker annesi. Yok ki yok lira yok. Ay üç tane Vallahi güle. lira yok. O zaman al birini. Geri verme. Allah sizin kaderinizi Teşekkür güzel ederim ama bir eylesin. dahakine geleceğiz Bak, gene. Ama çok az. Alış fiyatı Parayı değil, yemin parayı ederim. e, Normalde şey bir çevirelim. tanesi 100 lira, 2-3 tane 200 lira ver helalleşelim. Sa Asker janë këta olun pare duası. se ja kidon? Allah kızımı sevdiğine başlasın. 200 lira fakir etmez kızımı. Sağ ol güzel kızım. Şunlar da son var yani yok. Vallahi yok. Al. Sağ ol. Kız bir 200 lira istedim. Tamam Japon işte gözlü. istiyorsan bunları al geri iade edelim yani sorun değil. Parayı Sana alalım. Bir tane olsun. Bir tane olsun kızıma. Tamam sağ ol. Kaderiniz güzel olsun. Hadi bay. What the fuck? Çfarë pazarxhi. Na jepin amuri. Oh, Me na mashtru. e sa pare ja dha ty, tash sa bojnë ata? 80 lira në 30 lira be, 1 euro, diçka që ashtu. Pi lyp 200 lira i lypi. Ani dhe të na, a disa Po s'kena, nuk i kena thy paret, alo, shka mi dhon. Hajtë njerëz të bojna pak foto për moto. Në kjo pjesë ashtu. Hajde Juski. Njerëz, i bonëm foto, tash po shkojmë, po hypim në ani, edhe po shkojmë për boll atje. Po shkojmë Galata Tower, apo Galata Kule. Edhe kram kanë marrë me vete, para me thonë. Edhe që të marrë kronin e vete. Po dhe, këta kanë marrë çanta të krohit, e unë e kom marrë, kështë të qofë që të Unë e kom marrë çantën e shpinës, sikur të shpeshini, çantën e turistave. Kështu ba praktike, dhe me thonë merri krejt senet edhe qitin çantë edhe knaqë, që sa mirë zështë. Inshallah s'po na bëjnë nej kokë, por mi kokë. Wallah, na dal dielli. E bisha. Qyre bishin. Njëna, Kena me call Instagram. njëna po ndreq foto, tjetri po bën Na kena video, bo vlog. foto dhe tash, tash, tash jena këtu general. Dielli ka dalë, o zot, s'kate, Allah s'kate, s'kate, please. O njerëz, erdha në Turqi, u bona me pare. 100 euro, që njësa pare. Ka po shkojmë prej Galatas? Ka të na qenë në Taksim. Taksim, po. Taksim. Taksim. What is Taksim? Taksim, Taksim. How can I get uh, Taksim? Ja, bilmiyorum değil. How can I get to Taksim? Taksim. Hello. How can I get to Taksim? En güzel Taksim. Nasıl giderim diyor dayı. Nasıl bilmem. Kemi hi... E, që shthirët të punishte, a? E, krakushesi. E, krash poreta. O, zot. është pazari i hekrash poretave. E, jemi të shku për Galata Tower pak ma shkurt edhe. I pyetëm do njerëz. Gajtana Ceva, Maqina. Që kjo është, kur të vish në Istanbul, me hyp të nalt, del gua një metër poshtë. Që paska edhe kaka në përtok. Tash e kemi veshtenalt. Edhe ushqimet mocës ka. Po, ushqimet macës, kakat macës, kështu, mahallat e këtuit. A, që to e kom lyp? Që to e kom lyp me po foto? Që kena dalë? Që vendi që kom desht me bë foto qëtu, qysh na ka dalë pa hiri. Kimi e pëlqen? Po, ty apo të pëlqen? E, mirë, po më vjen mirë që apo të pëlqen. Ka dhe, mo në Istanbul të në vëskont. Në Istanbul kur të vini durni me pas kom, frym, kondicion. Për ndryshe, cofni, si kimi. E si ju s'ki si të qike tjera. Si për rotë të dem. Të dalë, ta? Jo, nari po dalim foto qëto njerë, se kretë po dalim foto. Qëtash prej qëtyne shkollëve të naltë kena me mri në Gallata Kule. E, shumë, Mos po na i sën. shumë naltë është. Oh. Qyre marrë rrugë. Këtë taksi u ngul atje, s'ka qysh del. Po këta janë shofera. Këta ja dalin prapë se prapë. Tash? I këqyra rrugën taksit, se po të merr me veti. Sa naltë është e o zot. O zot çfarë rruge. Qëni. Shtë ko paska shkolla, qka është? Shkollë ku ka. Edhe unë e kisha ardhë me mësu këtu. Me lu. Ah. Ani ju s'ke, si me ndjem veten. Shumë i lodhshëm. Gjitha. Mos po me fol. Njeri pa kondicion. Që ku e keni për po? Zdi e këqyrim. Ja, dhe ditën mira. Erdhëm në Gallata Kule, ma në fund. Shko duket. Shumë bukur, edhe shumë njerëz këtu ka neja. Neja, po, që po ju tregojmë pak nejën qysh është. Neja në Galata Tower. Qa neja djatha shumë njerëz po. Po. Keni simita, keni gjithçka me hongër. Këtu jena njerëzia akullorëva, që ishte. Qysh ke? Që kam re ajo akullore? Akullore, akullore. Këtu është Këtu është ministria. Ministria Akullorëve. Simita. Jo njerëz, unë nuk di me bo akullore, as nuk jam Ministria Akulloreve. Do më po di. Qëtu për masë pas kom një gjyshe 80 vjeçore të bo simite, para më në. Kimi. Pe ndjej shumë, pe ndjej këtë Galata Tower, është gjë vend historik o njerëz. Shumë vend i bukur. Ja vlen me ardhë këtu. Që po qohen edhe ata, tash qohet dikush. Pa bre s'ka qore po që? Qohet dikush. Na zunën venën. A pse shme vjen kallamoç? Foto për moto. Kena ardhë. Unë jam ma i forti këtë. Unë jam ma i forti. Kena ardhë këtu me marrë cheesecake me hangër. Kena me hangër cheesecake. Jo, unë çaj kam marrë dem. Ose vojë do të është vojë këshirë. Tash, edhe unë e kom marrë një kafe të filterit. Bëjna disa foto. Ya da şöyle bir şey yapalım. Ha? Çka pardon bre? Del mi? Pardon. O, nereden pijet? Çaj. Është keq shumë. Po Shtrajt, 30. E kanë qështu unë këtu apeta me pak. Po ani, a 12 euro, 7 euro. Me du me hyp, se qështu kam Jam po të 30 përlo euro. për një Galata Tower. Jam Mos ma një për pare, unë e du me hyp, se unë e kom marrë më shtit. Llovin e fortë e ki të bërë. Jena të fola me hypën Po, Galata po, Tower Qa ajo. ki marrë? Limonat. Qysh po ha, që që s'keke, qështu që krejt që shpia po e nalë për t'ja qesë çokoladën edhe prapë t'ja bëj qështu. Qështu e ka mënyrën e të hëngrit. Këtë edhe këto pak ta bëj. E për e mirë, o njerëz, po me mirë ka kanë bo. 5 lira. Ave, ben Türk'üm ya. O zaman 5 lira. Valla, e ja vlen o njerëz marrë me hongër cheesecake këtu edhe me shku në shtëpi. Okej. Ju dhim ka sheqerin tëme. Që tonë kjo veç të e mushme. Pa më në Turki mi ju dhim sheqerin. Kjo pjesa këtu don. Na kanë lodh me foto. Davaj me 0.5 pak. Ja, na lodhën me foto, apo pra Jusuf? Bisha. Boja një like. Like, like. E, o njerëz, mos harroni bo ma një follow në Instagram, ta rrisim numrin e followersave. Kimi CKQ. Kimi CKQ. Wow. Ja pra njerëz erdhëm te banesa e Nisanit këtu. E shërë ku je? E shërëf kek. Çdo bas banesa Nisanit, ha? Po. Shumë o për e A është e kush? Që qëtu, hajde po him ta këqyrim. E, e shrefi u konë qëtu. Veç për seriale kanë pas e, qelë këtë vend. A e të mne? Ha. Unë të menu Nisani shoqe Alarës. Jo, më. Valla. Ta marrë me veti. Këtë ma marrë kamerën me veti, a e pisi. Njerëz, erdhëm qëtu në taksi. Je. Yeah. Apo hina në pazar. Erdhëm qëtu në pazar, o njerëz. Që teshat e zarës. Se po? Në Zarës? Po valla. Teshat zarës. Te ma që ta i shisin në zëtarën i majtë. Po, këtu... Tu e blejmë pas 3, 3 euro, 4 euro. Ku moj? Nejse, na tash po kqyrim diçka, që na pëlqen diçka, blejmë, që jo, dalim. Juski e blejti një jelek edhe një partrenerka edhe një majcë. Yes. I këtë gjeti diçka në pazar. edhe lirë. Edhe mirë. Pse kemi e merr çantën? Pse i krejt keset që në çantë. Po nga ngujet me kjesë. Valla tash unë ju bona një të mira, ju mbledha senet tash. Na kaloj treni, su në zunëm. Tash e gjojna një sllak burger edhe shkojna i hojna. Shka kjo të tha? Naj ambasad. Jo, mër, kish këka. Kisha ko ka qëtu. Hoş geldiniz. Hello. Hoş bulduk. Merhaba. Mund t'jam. Hajde për shkojna me gjithë sllak burger. Që ko Sephora? Ku moj? Që, E pse ajo budallica më tha si s'ka këtu Sephora? po moj. Ne është të. Jo, më tha me tren tha duhet me shku. Po do me tren në vogël. A po doni me hija? Sa pare doni me lon aty? Sa pare dush mi lon aty gjela? A po ta merr me një që kemi ble ajo? Po. madhe që kum hi me këqyri këtu sa po bajnë. Sa po bojnë? Që ta këqyrin tash këto 300... 3000... 61 euro. 61 euro? Veç që kjo pudra, a? Nuk është pudër, është asi... Që është? Blush. Se ki ftyrën ti për këtë blush. Kush se ka ftyrën? Për 63 euro ti se ki këtë ftyrë. Unë i bli këtë se në të shtrajta i motër. E dim, e dim, na ke fik. Le që vetën e ki fikëm, ke fik edhe mu kur po të ardhëm Finland. Kështi me blesene të shtrajta. A mujte me gjithë najsen? E? Shpak të Huda Beauty ku të më Treki modën. Ku? Te Huda Beauty? Në Sephora hina unë veç me përdor parfumin tester Kylie. Ku janë ta mëj? Se di, Qysh po ecim na? di. I kena hup. Që ku janë? Jusuf! Hey! Që e kena qitë parfume dhe s'po i këtë era me njerë. Sa era mire, për shë zotin. Ma thej që ky parfumi du me ble. Si që kojmë Finland ku me porosit. Ja, e din Komision çka më hiq, na hiq kërkun nuk po marrin, aj, që pi ndrojnë paret. Hej, duhet mi thy paret, a e dini ju? Të nënda. Keq. Şu beyaz güneş gözlüğünü versene bir dakika. Allah. Hop. Hadi lan. Abla otobüsü kalkacaklar. Önde yok, dondurma yok. sorun yok. Şu ablanın ismi ne? Ceylan. Emine. Ya da Ceylan abla. Yok, gidiyor çünkü açız. Ceylan abla al bakalım. Kız bacı Allah Allah iyice şımardın yere çalar ha. Nerelisin sen ya bak? Kosova. Hey! Kosova, Kosova. Neydi benim orada ha? Çilek, limon, çikolata, salya, fıstık, mango. Geldi, tıs, tıs. Fıs, fıs. Ay! Dur! Hoppa! Aa, nerede külah, nerede külah? Dur, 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 dur. Hoppa! Hop! Kız ay! Oh! Aman Ceylan abla bir kere Şakir ol ya. Çok yaramazlık yapıyorsun bak ha. Küçükken de çok dayak yemiş herhalde zaten. Hop! Dur! Kardeşim abla. Çok dayak yedin küçükken. Biraz hakim olun Uğur. 2-2. Kemi orë mi hongër qëto snack burger këtu. Hajde, bismillah. Do një me ungra. Shumë e mirë, e. Nisa, bir göster. Nisa da şurada. Del avlu. Berekerim, berekerim, berekerim. Ishte edhe na. Që kanë palu o zot. Ja. Po dhe dojna gjysë, s'ka më ungër. Po dhe animer edhe pak si kështoja. E, buka që... Sa të nxehta o zot. Ne shërllëm është ambulancë, ama? Tong, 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 tong. Oh! Vazhdimisht pop, pop, pop. Vazhdimisht aty ndodh diçka. Shumë ftohtë. Ah, shumë ftohtë. Trar për vetëm. Njerëz kemi ardhë qëtu te shpia, villa, ku ka vdek Atatürki. Ku ka jetu, ku ka vdek, që aty krejt. Ku ka jetu edhe ku ka vdek. Që tash njerë muzeja ku ka e mbyllt, për fat keq kena ardhë pak vonë. Po s'ka lidhje, kryesore me po, se shumë e bukur ku ka. A po shkojna dhe na më put? Ku? Që ata që atje jenë të puth murin, po shkojmë edhe në të puthim murin, ashta na bëhet na i... Myrad. Myrad. Myradi. Që, qysh po lutën, nuk e di pse po lutën ashtu. Këta ko kanë rus. Ata e puthën. Jo, më fat puth në. Po, çfarë njerëz? Edhe ju vesh normal nuk jene. Tjetë? Qëtu është ajo? Po dhe, që kjo qëtu duhet me i mrena, është edhe saraj mrena Greqi. Kjo s'po dim as me disha atë derën. Shumë nuk pe din. E dera që hapet. Nashta e kum pa po thotë. Tash nesër nuk e di a na bëhet me ardhë këtu. Po shumë vonë kena met këtu për këtu. Deri në pesë e gjysë. Qytete i kena shetit tre vende. Tre Lagjet më doja. lagjet më dhoje e kemi shetit sot. Për një ditë. Shumë është, Ko gja ekstrem. shumë. A po të pijet çaj o Juski? Këta e pas kanë hajden, a vënën? Shka s'po me... Ki me dërë çajin, e. Pa sheqer, a që kemi sheqer këtu, a vdoni? Po. Këna qitë? Keni qita? Sa shpejt? Po unë s'pe përdorë sheqerin, ashtu ashtu po. Tash. Me ta nxe gjigiricën. Me ta nxe gjigiricën, vallahi, se u mërdhitëm. Shtoft. Po, ju jeni po dollë që libët me dollë jashtë, të ngriva. Ky djali ka ardhur veç me nejt në hotel, pa shënë. Kusma, kusma. Daha çok domates atın orada, tamam mı? Nusret gibi. He. Böyle performanslar yap. He. Aynen. Bu kasları yaptık ki onunla beraber atalım. İyi süper. O zaman hepimize böyle klasik tost. Ama acısız bir tane olsun. Acısız. Evet. Olmadı böyle acısız. Ama acılı yiyemem. Zararlı, bana zarar ediyor. Mideme zarar. Atayım az bir şey atayım. Çok az, hafif. Yusufi, Gjejlani, Gjihani, Kimi, jena qpordh, kënaq shumë. S'na ka marrë menje që kena me shku Ziu ka bo, po alloma. gabim. Nejse, po s'ka problem. Në fund fundit kemi ardhë, kemi arrit. Edhe njerëz, besoj që prej këtu nisëm për tren. Jo, kena me shku. Kena me shku. Jo, s'na ka lëshu, po ju jeni lodh. Kena me shku. Që se pranon bresh. Pasha zotin që më lodh. Ani rrim hala e. A jeni sigur? Jo. Ka me kajt ky. Po ku kena me shku, hajde. Ma në fund na erdhën tostat e famshme. Ani ju s'ki. Ja, s'më të bosa. Do të më qela? Më shtype me asi. Tosti jem. Mirë, s'o keq. E mire, Me ta provu ti? Jo, a? era e parë. Që që zë që Nice. Ja pas ka vlej që kemi met unë. Nalë të poshtë, nalë të poshtë, kemi arru bukë më unë. A ja më mirë. Das që mehmet.